Që në datën 27 qershor, banorët e Dajçit prezentuan në media projektin dhe kërkesën për ndërtimin e një ure hekuri mbi bun, 150 metër të gjatë. Nga lisi në vorë për të lidhur me lagjen Xhakaj, që i përket anës së malit. Për këtë i drejtueshin bashkisë së Shkodrës dhe qeverisë të jepnin lejen e ndërtimit, pasi e kishin siguruar mbi 200 milion lekë të reja nëpërmjet një fondacioni të emigrantëve shqiptar në pistoja të Italisë. Por deri më tani asnjë hap nuk është hedhur në këtë drejtim, shpreh shqetësimin Matif Toni, përfaqësues i komunitetit në këtë projekt. Unë kam bërë kërkesë edhe kryeministit Rama, edhe nën kryeministit, që është mujin korrekt, gusht. Edhe asnjë përgjigje nuk ka ardhur. Ne kërkojmë që derisa janë paret, shteti nuk humb asgjë, komuniteti nuk humb asgjë, bashkia nuk humb asgjë, nuk i bën dash asnjë projektit. Pse të mos zbatohet kjo projekt? Derisa i shërben rreth 40.000 banorëve, 40.000 banorëve në Shqip tamam, ço? 40.000 banorëve që nga Boshati, e Velipoja, Torovica, e gjithë, Bilibili, a i shkurton edhe rrugën edhe në qofë se badhë në herë, rruga Milot Moriqen, ku ka ma mirë se mërë nga Dajçi? Shkurton rrugën, shkurton gjitha. Ftoni thekson se bashkia dhe qeveria duhet të përshpejtojnë procedurat, pasi ndryshe, ky fond rrezikon të shkojë në një tjetër vend. Kërkojmë që të shpejtohet, jepet drejta jeshile sa më parë, sepse nuk është mirë me na shku ky fond në një vend tjetër, në shtet tjetër. Kjo fatale për ne. Për ne edhe është turp për gjithë ata që pengojnë. Nismëtarët e këtij projekti në Dajç kanë bërë të ditur se ishin takuar disa herë edhe me specialistë autoritetit rrugor të Shqipërisë, të cilët parimisht e kanë dhënë pëlqimin e tyre, por që zyrtarisht i takon Bashkisë së Shkodrës dhe qeverisë të vendosë për këtë projekt.